Reshjet e shiu do të vazhdojnë deri në mesin e javës së ardhshme. Sinoptikanët parashikojnë rrebeshë shiu në orët në vijim, duke risjell rrezikun e përmbytjeve në disa zona. Parashikohet që deri pas mesnatë, të paktën deri ditën e hënë, do të kemi shira intensiv, madje pritet që reshjet ketë një ndërprerje ditën e hënë, por do rinisin sërish të martën dhe të mërkurën. Do thoja që reshjet do të vijojnë deri në mesin e javës tjetër. Pikat do të shfaqen nesër me zonat e përmbytura dhe akoma më shumë pas ditës së martë dhe të mërkurë, kur do të kemi një tjetër episod, një celule zhvilluar pikërisht në veri dhe qendër të territorit, e cila do sjell dhe do prodhojë akoma reshje, duke bërë që ditën e njëjtë të raportohen apo të kemi zgjerim të hartës së zonave të përmbytura. Moti do të përmirësohet të njëjtë në javës që vjen. Përmirësimi dukshëm i motit në fakt do të jetë vetëm ditën e njëjtë të javës që vjen, ku do të ketë ndërprerje të reshjeve. Kemi ulje të intensitetit të erës edhe reshjet nuk do jenë prezente. Sipas sinoptikanes Lajda Poria, temperaturat në vend nuk janë problematike, pasi sipas saj ato do të mbeten temperatura vjeshte.